Po faktikisht ju e përmend gjithë thelbin e asaj aty ndryshimi që është bërë publik dhe ky ndryshim është bërë para një jave. Mirë, po duhet shtojmë se janë paraqitur edhe 45 viktima të tjera dhe prej tyre janë konsideruar se 39 mund të dalin faktikisht në gjykim në momentin kur do të fillojë gjykimi. Këto janë viktima që pretendojnë se janë të dëmtuara për periudhën kohore për cilën është ngritur akt akuza kundër zotit Thaçi dhe të tjerëve, dhe akt akuza është ngritur për krime të pretenduara për periudhën kohore të marsit vitit 1998 deri në shtator të vitit 1999 dhe ka të bëjë me krime të pretenduara se kanë ndodhur në dy shtete. Fatkesisht është përfshirë edhe Shqipëria, dhe ne sigurisht që tani është një situatë paksa më e rënduar, me qenë se tani kemi 71 viktima që pretendohet se mund të dëshmojnë në gjykimin e ardhshëm, dhe thyja se të gjithë janë persona të mbrojtur anonim, dhe deri më tani jo që nuk i njeh publiku, nuk i njohim ne, por besoj që nuk i njeh as zoti Hashim Thaçi, as avokati i tij. Zoti Gashi, pra që nga koha e luftës kanë kaluar kaq shumë vite, pse këto viktima shfaqen tani? Po, 23 vite, pse këto viktima shfaqen tani? Këtë çështje sigurisht që do ta zbërthej vetë gjyqtari apo trupi gjykues në momentin kur do të fillojnë gjykimet, dhe me siguri që secila prej viktimave të pretenduara që mendon se ka fakte për të dëshmuar për krime të supozuara, po themi kështu më thjesht, për krime që përmendën në këtë akt akuzë, e cila thyja se çdo ditë po zgjerohet, kemi pas edhe një ndryshim pozitiv para disa jave, kur është hequr një pikë e akt akuzës që ka të bëjë me krime të supozuara të kryer në rrethin e Ferizajt në Kosovë. Dhe këto viktima, me siguri që pyetja e parë që do t'ia bëjnë avokatët e zotit Thaçi dhe të tjerëve, është kjo pyetje që ju ma bët mua. Se si është e mundshme që për 23 vite fare të mos lajmërohen, dhe tani kur kemi faktikisht një gjykatë speciale, shfaqen tani. Mendoj që këta mund të jenë edhe pasardhës të viktimave që mund të kenë ndodhur sipas akt akuzës, sepse akt akuza në rastin konkret ka të bëjë me 10 pika, dhe ajo që dihet publikisht, ajo sa ka lejuar gjykata speciale në Hall që të dihet, janë të supozuara rreth 100 viktima dhe atë të nacionaliteteve të ndryshme, duke filluar prej shqiptarëve, serbëve, romëve, ashkalive dhe të tjerëve.